Meghan dhe Harry në kërkim të një shtëpie të re do blejnë vilë 10 milion dollarshe. Çifti Meghan dhe Harry së shpejti do të jetojnë në një vilë të re e cila kushton 10 milion dollar. Kështu ata do të jenë fëmijë me Ben Affleck dhe Tom Hanks pas blerjes së vilës në kodrat e Los Angeles. Aktualisht vila është në pronësi të producentit të filmit Steve Kasman. Meghan dhe Harry kanë kërkuar për ditë të tëra në këtë zonë një shtëpi me një kopësh të madh për djalin e tyre. Sa po karantina të përfundoj, thot një burim pranë çiftit, ata do të zhvendosen në shtëpinë e tyre të re. Pasi u zhvendosën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Kanadaja, Harry dhe Meghan kanë jetuar në një shtëpi me qira ngjitur me Elton John, me të cilin kanë kaluar ditë të këndshme deri në shpërthimin e koronavirusit.